Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve. Jemi si gjithmonë drejt për së drejti në studio. Jam me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma Paruca. Ola, mirëmbrëma, jemi me Ola Bruku në studio, ndërsa të tjera do të ndiqni. Atentat ndaj të fortit të Selenicës, Ferdinand Llanaj plumbat nuk kursejnë as djalin e tij 8 vjeçar dhe shokun e Llanaj Dritan Begaj. Autorët qelluan me breshëri Kallashnikovi mbi automjetin ku ata udhëtonin. Ngjarja dyshohet për motive hakmarrjeje. Atentati i sotëm ndaj familjes Llanaj dyshohet se lidhet me histori dhe përplasje të vjetra që nisin që në vitin 2011. Ferdinand Llanaj rezulton gjithashtu vëllai e autorit që shkaktoi masakrën e Çoles. Një ditë para fillimit të aksionit anti-informalitet, Ministri i Financave u ka kërkuar autoriteteve tatimore të mos tolerojnë asnjë shkelje të ligjit. Ametaj tha se qëllimi i aksionit nuk është të mbledh më shumë para në buxhetin e shtetit, por të shërbejë biznesit duke krijuar barazinë të re. Mbi 360 persona kanë mbetur të plagosur gjatë përleshjeve mes qytetarëve dhe policisë që përpiqej të ndalonte referendumin për pavarësinë e Katalonjas. Gjykata kushtetuese e Spanjës e ka shpallur referendumin të paligjshëm. Një ditë pasi Tillerson zbuloi se Shtetet e Bashkuara janë në komunikime të drejtpërdrejta me Korenë e Veriut, presidenti Trump i kërkon sekretarit të shtetit të mos humbasë energji dhe kohë për të biseduar me Kim Jong-un. Shtetet e Bashkuara, deklaron Trump, do të bëjnë atë që është për të bërë. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. Atentat ndaj të fortit të Selenicës, Ferdinand Llanaj plumbat nuk kursejnë as djalin e tij 8 vjeçar dhe shokun e tij Dritan Begaj. Ngjarja ndodhi mëngjesin e kësaj të diele në rrugën transballkanike ku persona ende të paidentifikuar qelluan me automatik në drejtim të automjetit që drejtohej nga Ferdinand Llanaj. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur për motive hakmarrjeje. Një tjetër atentat mafioz tronditi Vlorën. Ngjarja ndodhi në rrugën transballkanike ku 3 persona, mes të cilëve dhe një fëmijë 8 vjeç, mbetën të plagosur nga breshëritë e Kalashnikovëve. Të plagosurit janë identifikuar si Ferdinand Llanaj, 39 vjeç, i njohur me pseudonimin i forti i Selenicës, djali i tij Mitur Llanaj, si dhe Dritan Begaj, 50 vjeç. Nga hetimet paraprake rezulton se Ferdinand Llanaj, djali i Baftiar Llanaj, i vrar në 2011, ishte duke udhëtuar me mjetin tip Mercedes-Benz me targa VL 6368C, së bashku me djalin dhe mikun e tij. Sapo makina me të cilën udhëtonin ka dalë në rrugën kryesore transballkanike, është gjendur në breshëritë e plumbave, kur përpasoi 3 personat kanë mbetur të plagosur. Aktualisht ata ndodhen në spitalin e Vlorës. Policia sekuestroi në vendin e ngjarjes 20 gëzhoja Kallashnikovi, si dhe një pistolet e cila nuk dihet ende se kujt i përket. Autorët e krimit të rënd udhëtonin me një makinë tip BMW të zezë me targa italiane, e cila u gjetë djegur 2 orë pas ngjarjes në Kafaraj të Fierit. Policia e Vlorës ka ngritur posto blloqe të shumta në rrugë dhe po ushtron kontrolle me qëllim arrestimin e të dyshuarve. Grupi hetimor ka dyshime se krimi ndodhi për motive hakmarrje, pasi Ferdinand Llanaj është djali i Baftiar Llanaj, i ekzekutuar në 2011 për përplasje me familjen Xhaferaj. Gjithashtu ai është vëllai Aleksandr Llanaj, autori të ashtu quajturës masakra e Çoles, e ndodhur në 2015 dhe që viktima mbetën 3 persona. Atentati sotëm në Vlorë duket se nuk është një rufe në qelë të hapur. Llanajt në Vlorë prej vitesh kanë qenë prej atentateve, por edhe autor masakrash të rënda. Një histori hakmarrjesh që me sa duket vijon ende. Ferdinand Llanaj, shënjestra e atentatit mafioz që tronditi Vlorën para ditën e së dielës, e që njihet me nofkën i forti i Selenicës, nuk është një emër i panjohur për policinë e drejtësinë shqiptare. Familjarët e tij jo vetëm janë ekzekutuar ndër vite, por janë dhe autor masakrash të rënda. 39 vjeçari rezulton të jetë djali i Baftiar Llanaj, i ekzekutuar në qershor të vitit 2011 në Selenicë, por njëherë dhe vëllai Aleksandr Llanaj, autori kryesor i masakrës së Çoles, ku mbetën të vrarë 3 persona. Ferdinand Llanaj bashkë me të birin 8 vjeçar dhe mikun e tij, po udhëtonin me të njëjtën makinë që 6 vite më parë u ekzekutua jati, kur u qellua me Kalashnikov. Po cila është historia e familjes Llanaj? Pas atentatit mafioz, policia me urgjencë ka marrë në duar disa dosje të rënda kriminale,
ku janë përfshirë pjesëtarët e kësaj familje, me shpresën për të hedhur dritë mbi ngjarjen e rëndë. Referuar dosjeve, rezulton se konflikti I parë I kësaj familje është me familjen Xhaferi, përplasje e nisur që për I vitit 1998. 19 vite më parë në Selenicu ekzekutua gjyq Xhaferi dhe I dyshuar për krimin ishte Baftjar Llanaj. Ky I fundit u vra në prit në qershor të 2011-s dhe aso kohë për ngjarjen u arrestua Sako Xhaferi, djali I gjyq Xhaferit. Saga e akmarrjes nuk do të mbyllej këtu. Në shtator të 2011-s, nipi I familjes Llanaj tentoi të vriste me armë djalin e dytë të familjes Xhaferi, ndërsa në janar të 2012-s ekzekutohet Nure Xhaferi, djali tjetër I gjyq Xhaferit, ngjarje që ende nuk ka një autor, por familja Xhaferi nuk është e vetmja, me të cilën Llanaj kanë konflikte. Ngjarja e 7 prillit 2015 e ndodhur në lagjen 1 Maj në Vlorë, hap një tjetër pistë hetimesh për prokurorin. Aleksandr Llanaj, vëllai I Ferdinandit, është cilësuar fajtor dhe dënuar për masakrën e Çoles. Ai së bashku me Ani Begajn dhe Bertil Aliajn ekzekutuan në lagjen 1 Maj të Vlorës, shtetasin Albi Limaj, Haki Rakipi dhe Ardi Velaj. Zbardhet pas 16 vitesh vrasja e një shqiptari në Athinë, ndërkohë që këtë të diel është arrestuar në Vlorë, autori I këtij krimi. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të rënda kanë bërë të mundur arrestimin e Julian Dautajt, që ndryshe njihet edhe si Mikel Serjanaj, 40 vjeç, banues në Vlorë. Ndaj tij gjykata e rrethit gjyqësor ka caktuar masën e sigurimit personal arrest në burg për veprën penale vrasje me dashje. Ngjarja ndodhi më datë 27 nëntor 2001 në vendin e quajtur Kalithea në Athinë të Greqisë, ku shtetasi Julian Dautaj ka vrarë me thik shtetasin me inicialet KP. Myrteza Meftari, I cili më herët ka kandiduar për të qenë në krye të 2 prej institucioneve të rëndësishme në vend, është avokati I vënë në pranga pas dyshimeve për mashtrim. Policia e Tiranës njoftoi të dielën se avokati ka mashtruar familjarët e një të vdekuri dhe në shpërdorim të detyrës nuk ju ka dorëzuar dëmshpërblimin e caktuar nga gjykata. Avokati u arrestua pas denoncimit të bërë nga familjari I viktimës me inicialet FR, sipas të cilit Meftari nuk ju ka dorëzuar shumën e parave prej 2.7 milion lekësh. Ndaj avokatit rëndojnë akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe mashtrimit dhe pritet të dalë përpara gjykatës për mas sigurie. 2 këmbësore të moshuara janë përplasur nga një automjet dhe si pasoj njëra prej tyre ka ndruar jetë. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Podgorie, ku shtetasi me inicialet JK duke drejtuar automjetin tip Nissan ka aksidentuar 2 të moshuara, të cilat ishin duke kaluar rrugën. Të plagosurat janë transportuar në spitalin e Pogradecit për ndihmë mjekësore, por nga plagët e marra. Shtetësia SÇ ka ndruar jetë pak minuta pas mbërritjes atje. Një ditë para fillimit të aksionit anti-informalitet, Ministri Financave u ka kërkuar autoriteteve tatimore të mos tolerojnë asnjë shkelje të ligjit. Ahmetaj tha se qëllimi I aksionit nuk është të mbledhë më shumë para në buxhetin e shtetit, por të shërbejë biznesit duke krijuar barazi në treg. Një ditë para fillimit të aksionit kundër informalitetit, Ministri I Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj ndau mesazhin e tij për administratën fiskale dhe inspektorët në terren. Ahmetaj tha se ky nuk është një aksion për të mbledhur para për buxhetin e shtetit, por do të ketë në fokus komunikimin dhe edukimin e tatimpaguesve. Aksioni anti-informalitet nuk është një aksion për të mbledhur para për buxhetin e shtetit, sepse mbledhja e parave e taksave për buxhetin e shtetit dhe të ardhurave ka në bazë parimin e vetë deklarimit dhe vullnetarizmit. Aksioni anti-informalitet ka kryesisht korsin e edukimit dhe të komunikimit me tatimpaguesit dhe sigurisht të sondimit të zbatueshmërisë së ligjit në sektor të ndryshëm, të cilët dalin në platformën tonë të menaxhimit të riskut me riskje më të larta se sa dilnin le të themi një vit më parë për 10 arsye të cilat janë të kategorizuar dhe standardizuara tek ajo që ne I referohemi si platforma e menaxhimit të riskut. Sipas ministrit Ahmetaj, në terren ky aksion do të reflektojë vetëm zbatueshmërinë e ligjit. Është detyrë e administratës fiskale, është detyrë e drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, është detyrë e drejtorisë së përgjithshme të doganave, është detyrë e inspektoriatit të punës
që të reflektojnë në teren zbatueshmëri shumë këmbgulse të ligjit dhe një modesti maksimale në përqasje me qytetarët dhe me sipërmarrjen. Grupet të përbashkëta pune do të bashkërendohen me statimeve doganave dhe inspektoriatit të punës, duke pasur kryesisht në fokus biznesin e madh, por pa lënë jashtë vëmendjes edhe biznesin e vogël, duke realizuar kontroll të plot në gjithë zinxhirin e transaksioneve deri te konsumatori final. Paralelisht me aksionin kundër informaliteti, do të zhvillojë dhe një tjetër reformë e rëndësishme për deregulimin në favor të lehtësimit të shërbimeve publike dhe uljes së burokracisë për sipërmarrjen dhe qytetarët. Kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili akuzon kryeministrin Rama se po e çon ekonominë e vendit drejt humnerës. Në një postim në Facebook, teksa i quan kryeministrin Rama të paditur dhe i prirur vetëm për show, Vasili shprehet se paratë e drogës dhe krimi që janë ulur këmbë kryq nga do, po e shkretojnë ekonominë e Shqipërisë dhe po i bëjnë edhe investitorët vendas e jo me ata të huaj që të ikin nga syt këmbët. Referuar të dhënave nga Banka e Shqipërisë, Vasili thotë se bankat shqiptare po kreditojnë masivisht jo bizneset në Shqipëri, por bizneset në Kosovë, Maqedoni, Turqi dhe jo pak, por plot 505 milion euro. Sipas Vasilit, këta tregues po rriten vit pas viti dhe biznesi shqiptar po përjeton ditë shumë të vështira. Zëvendës kryetari i LSI-s Luan Rama ka reaguar sërish në lidhje me radarët e forcave detare për të cilët thotë se janë vënë në shërbim të trafikantëve të drogës. Ai thotë se që prej vitit 2015 deri më sot, këta radar që janë një element i rëndësishëm në punën e forcave detare, janë lënë qëllimisht të fikur në mënyrë që të lulëzojë trafiku i drogës. Nuk është rastësi që pikërisht prej vitit 2015 deri sot, që në fakt është edhe periudha kur e gjithë Shqipëria u mbush me drogë prej kultivimit të stimuluar e të kontrolluar nga trafikantët e rilindjes, janë lënë jashtë shërbimit edhe radarët e sistemit të integruar të hapësirës detare, shkruan Rama në Facebook. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mori pjesë sot në Akademinë e Leadershipit organizuar nga Instituti Republikan Amerikan me të rinë nga Ballkani, që po mbahet në Durrës prej 4 ditësh. Basha shprehet se një brez të rinj me mendje të hapur dhe vlera perëndimore po rritet në Ballkan. Sipas tij, ata do t'i çlirojnë shoqëritë tona nga mentalitetet e qasjet e vjetra, do t'i sjellin integritet dhe vlera demokratike politikës. Basha shton se një brez i tillë po rritet edhe në Partinë Demokratike. Ai shpreh se është i lumtur që Instituti Republikan Amerikan do të vazhdojë të mbështesë demokracinë shqiptare dhe Partinë Demokratike, në veçanti duke përcjell vlerat amerikane të lirisë dhe demokracisë dhe vlerat e djathta të Partisë Republikane Amerikane në veçanti. Do të flasim për të tjera zhvillime. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vizitoi këtë të diel ekspoziton e hapur nga vëllezërit franceskan me rastin e 10 vjetorit të vdekjes së Azef Plumit. Basha u shpreh se mesazhi i tij sot kumbon më shumë, sepse sot shqiptarve u cënohet liria e zgjedhjes. Mesazhi i Azef Plumbit është se ja vlen çdo sakrificë për liri. Dhe ky mesazh kumbon sot shumë, sepse liria na kërcënohet, veçanti na kërcënohet liria e zgjedhjes. Jeta dhe vepra e Azef Plumbit janë një kushtrim për lirinë. Vepra ti më e njohur, rëno për me tregue, duhet jetë në tekstet shkollore për rinin shqiptare. Si një dëshmi autentike e ferrit komunist, si ndërgjegja e një shoqërie që e humbi për 50 vjet rrugën e saj, dhe si një kushtrim për gjithë njerëzit e lirë, se ja vlen çdo sakrificë kur liria kërcënohet. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, Myftiu i Tiranës Ylli Gurra ka përforcuar qëndrimin zyrtar të myftinisë shqiptare në lidhje me figurat kombëtare që nga Skënderbeu deri te Dom Nikol Kaçorri. Sipas Myftiut, këto figura myslimane apo kristiane qofshin, bashkojnë kombin shqiptar brenda dhe jashtë kufive. Gurra deklaroi se ekzistojnë qarqe anti-shqiptare që kërkojnë destabilitetin dhe përçarjen e shqiptarëve. Zoti Gurra, unë desha t'ju bëj një pyetje lidhur me këtë debatin e kohëve të fundit, lidhur me figurën e herojt kombëtar të shqiptarëve Gjergj Kastrioti Skënderbeu, që luftoi kundër pushtuesve otoman dhe
Këtë merit ja njohin edhe vendet evropiane. Si shpjegohet që janë bërë përpjekje për denigrimin e figurës së tij? A ka një agent prapa kësaj? Myslimanët, spari dhe gjithë shqiptarët nuk kanë asnjë kompleks me figurat kombëtare, filluar nga qoftë Teuta, epokës e lirë, apo Gjergj Kastrioti Skënderbeu, apo për të ardhur tek i pari kryetari i shtetit Ismail Bey Vlora, Ismail Qemali, apo kryetari i pari i Senatit, që një herë ka qenë dhe kryemiftiu i Shqipërisë, viteve 12-23 deri në 29, Vebi Dibra, apo At Fanoli, i cili ka drejtuar shtetin shqiptar për një periudhë kohore të shkurtër, apo dhe të tjerë, qofshin edhe Dom Nikol Kaçori, të cilët janë shprehi e gjallë e asaj çka ne besojmë dhe ushqejmë dhe përpiqemi për çdo ditë, që figurat kombëtare janë relik jon, janë etaloni ynë dhe janë ylli polar i cili do qytetari i Shqipërisë, sepse ata janë përbashkuese dhe shprehin unitetin ton vllazëror, sa kombëtar aq dhe fetar. Po cilat janë ato rryma që përpiqen ta denigrojnë këtë figurë? Jashtë asaj çka thash, ka dhe qarqe, individe qarqe të caktuara të cilët dëshirojnë që shqiptarët në këtë shekull të mos mund të bashkohen ose të jenë shqiptarët që kanë qenë dhe që duhet jemi. Prej 4 vitesh, pesha e vetmisë ka lodhur, por ajo nuk ka pranuar t'i nënshtrohet fatit, edhe pse fatkeqësitë e kanë ndjekur. 70 vjeçarja gjithnjë ka ditur të ringrihet për të vijuar jetën, edhe pse pa mbështetje. Sot, Marika Hoxha frekuenton një qendër sociale, ku ajo vetëm kalon kohën, por me bashkëmoshatarët kanë ngritur një ser, ndërkohë për kultivimin e perimeve bio. Punoi një jetë në kombinatin tekstil në Tiranë, por kur nuk e kishte menduar se jeta do ta sprovonte duke lënë të vetme. Marika Hoxha prej 4 vitesh jeton në zonën e kombinatit. Para disa vitesh ajo ka humbur djalin dhe bashkëshortin, ndërsa një tjetër djalë ka në Itali. Por sot fati e deshi që ajo këtë vetmi të imponuar nga rrethanat e jetës, ta largoi duke frekuentuar qendrën sociale të qëndrojmë së bashku. Sa vështirë është të jetosh vetëm sot? Se vetë hap derën, vetë mbyll derën, pa njeri me këtë shkëmbej një fjalë. Edhe pres sa të gëdhiet mëngjes që të vinë qendër. Cili është mendimi jot kur ti mbyll derën darkët dhe je vetëm? Mendoj baba se mund do gëdhiem nesër mëngjes. Po prap është e vështirë vetëm. Te qendra themon, aty shtëpia ime. Për mua kjo është shtëpia e dytë. Si u ke jeton vetëm? 4 vjet. Mos burrit, tani bën 8 vjet djalë që nga vdekur. Vitin e ardhshëm 4 vjet vetëm. Po është tepër e rëndë. Shumë e vështirë. Sot 70 vjeçarja Marika nuk rrit dot pa bërë një punë për të ndjerë dobishme. Ajo nis ditën herët në orën 5 dhe më pas drejtohet në qendrën duke dhënë kontributin e saj. Basi shërbej çajin dhe kafet paradite, në orën 1 pa qerek, shkojnë në kuzhinë, ndaj ushqimin e të moshuarve, në të tavolinë edhe ujin, mbledh edhe pjatat, edhe mas orë 2 ca largojmë shpitona. Në për stolat e kalolishtet në kombinat, rinja 2 orë, pastaj shkojnë shpinën time, filmat, televizor. Edhe pse vitet ikin shpejt, ajo ndjen ende veten aktive, që në pas dite e heshtjen e vetmisë brenda apartamentit, ta largoi duke punuar. Tekstiliste në Tezjen Pambukut, isha likujduse që mbajen 100 makina. Tani s'kam fuqi të punoj. S'mundem. Prap kërkoj të gjej një punë që të ushtrojnë në shtëpi, shiko televizor disa orë sikur s'shko kjo. Edhe pse sot është dita e tyre, Marika tregon se ende nuk ka marrë një mesazh urimi nga djali i saj vetëm që jeton për te Adriatikut. Sot është dita juaj, dita të moshuarve. Nga kush ka uruar? Ku ka qenë para ka uruar sot? Këtu qendra. Irisi, Mira, Laura. A ke marrë një mesazh nga djali jot sot? Nuk e di se ka idenë që të ne bëhet kjo fest. Jo. Aktivitetet në këtë qendër janë të shumta, që nga orët letrare deri tek orët e shëndetit. Por me nisëm në të moshuarve dhe mbështetjen e stafit në këtë qendër, ata kanë krijuar një ser për të kultivuar produktet bio për qendrën e tyre. Çdo ditë neve stafi jon këtu i shoqeve dhe i shokëve tan, marrim kovat me ujë, i vadisim. Çfarë bëri më shumë sera si vjet? Shumë bëri domatet, këto të vogla të fare, që janë për garnitur për mezet e për këto gjellet, domate, pak speca edhe partizanet, jo shumë, po
nuk naqem. Me rastin e një tetorit, edhe qendra e vlerësoi Marikën me një certifikat mirënjohje për kontributin e saj. Dhe pas formaliteteve, është kohë që këta prindër, gjyshër dhe qytetarë të këtij vendi të lënë për një moment pas hallet që mbajnë bisupe dhe të festojnë. Bashkia e Tiranës premton ndërtimin e 50 këndeve për të moshuarit e kryeqytetit. Deklarata është bërë nga kryebashkiaku Erion Veliaj, i cili ka ndarë ditën e pushimit me të moshuarit e qendrës sociale në bulevardin Zogu i Parë. Siç e ka bërë traditë, qytetari i parë i Tiranës u ka shërbyer të moshuarve drekën e shtruar enkas për ta. 50 kënde shlose për të moshuarit do t'i shtohen kryeqytetit deri në fund të vitit 2017. Premtimi është bërë nga kryebashkiaku Erion Veliaj në ditën botërore të të moshuarve. Veliaj ka ndarë ditën e pushimit me të moshuarit e qendrës sociale pranë Zogut të Zi, të cilëve u ka shërbyer vetë drekën që bashkia kishte shtruar me këtë rast. Një qytet nuk është shumatorja e infrastrukturës. Një qytet është shumatorja e njerëzit. Dhe kjo do të thotë respekt për çdo që ka dhënë kontribute, ndaj ne do të vazhdojmë edhe këtë vit që përveç këndeve të lodrave të kemi dhe kënde për të moshuarit, edhe një tavolinë ku luhet shah, edhe një tavolinë ku luhet domino, edhe më shumë hapësira sidomos mes pallateve, ne do të vazhdojmë edhe këtë vit me 50 kënde të tjera, që çdo lagje në një distancë që dikush i moshës së tretë mund të ecë vetë në këmbë, të ketë një hapësirë gjelbërt edhe një hapësirë ku mund të takojë shoqërinë edhe të kalojë orët në natyrë. Në Tiranë funksionojnë disa qendra sociale që u vinë në ndihmë kryesisht stresave në nevojë, fëmijëve në situatë rruge apo moshës së tretë. Sigurisht që vendi që ne kemi nuk është ideal, por edhe ky vend që kemi është bërë me shumë sakrifica. Kryebashkiaku i Tiranës i bëri apel gjithë shoqërisë që të tregojë një vëmendje të veçantë për të moshuarit. Për shumë të rinj sot që mund të kenë braktisur familjet e tyre, ose prej emigracionit, ose prej jetës së vështirë urbane në qytet që u azët ditën me halle të tjera, të mos harrojmë mbi gjitha njëri tjetrin. Edhe besoj që mesazhi më i mirë që mund t'japim për të rinjt sot është le të kujtojmë nga kemi ardhur dhe le të kujtojmë gjithë kontributin e të parëve tanë. Gjatë 2 viteve të fundit, Bashkia e Tiranës ka ndërmarrë një sër masash në mbështetje të moshës së tretë, mes të cilave edhe nismën kafe me gjyshin. News24 ishte në azilin e të moshuarve në Gjirokastër. Të moshuarit pas braktisjes nga fëmijët apo humbjes të afërmve kanë zgjedhur të jetojnë në këtë azil. Kalie Zhupa është 65 vjeçarja nga Gjirokastra, e cila në janar të këtij viti kërkoi ndihmë në News24 për t'u strehuar në shtëpinë e të moshuarve pas braktisjes nga fëmijët. Historia e saj është vetëm një prej 50 historive të ngjashme që gjen në shtëpinë e të moshuarve në Gjirokastër, që po merr një numër në rritje të kërkesave për akomodim në këtë institucion, nga të moshuar, të vetmuar apo të braktisur, me shtrirje gjeografike nga i gjithë vendi. Unë që kur më ka hirë këmba këtu në këtë shtëpi të madhe, jam jashtë mas e këna qërë. Nuk na mungon gjë për e gjërit. Nuk na trazojnë, duam leje dalim, duam këtë dalim, dhe këtu mirë jemi shumë pak me njëra tjetër. Me marrëveshjen e tyre apo me kënaqësinë time ika, erdha këtu tek mbështet. Ndonse në prag pensioni dhe me gjendje të mirë fizike, 65 vjeçari nga Fjeria Gimbelulaj zgjodhi t'i bashkohet azilit pas braktisjes nga fëmijët dhe humbjes së të shoqes. Ai tregon se pasuria e tij e vetme, pas 16 viteve në emigrim, është një gjysmë pensioni dhe kujtimi i fëmijëve që tashmë nuk interesohen më për të. Më ka vdekur gruaja, se ka 4 vjetë. Pastaj u detyrova të vija këtu. Tash e vështirëste ka opinioni i njerëzve, por e mira për mua kjo ishte, që të vija këtu është shumë mirë këtu. Unë kam qenë 16 vjetë në emigracion. Të ardhur ato që kryoshin, konsumoja për vete, dërgoja edhe fëmijëve në atë kohë. Isha me fëmijët, me gruan, me gjithë, dërgoja për të ngrënë, për të shkolluar, për gjitha, për fëmijët. 30 burra dhe 20 gra jetojnë në shtëpinë e të moshuarve në Gjirokastër, kapaciteti i plotë i së cilës është 55 banor. Ndërkohë numri azilkërkuesve në këtë qendër rezidenciale është në rritje, ndërsa drejtuesit theksojnë nevojën e shtimit të kapaciteteve pritëse. Fondacioni i Bamirësisë fundjavë ndryshe ka nisur një fushat sensibilizuese në Tiranë dhe në rrethe në mbështetje të dhurimit vullnetar të gjakut për fëmijët talasemik. Pas Tiranës dhe Durrësit, aksioni sensibilizues do të shtrihet edhe në qytetet e Vlorës, Pogradecit dhe Dibrës. Në Shqipëri janë më shumë se 600 fëmijë me talasemi që ka nevojë etike për gjak një herë në 10 ditë.
por se rezervat e Bankës së Gjakut vijojnë të jenë të pakt për shkak të numrit të ulët të dhuruesve. Thirrjes së fëmijëve talasemik që kërkojnë gjak i është bashkuar dhe Fondacioni i Bamirësisë fundjavë ndryshe. Përmes një apeli publik drejtuar qytetarëve të Tiranës, ky fondacion synon mbledhjen e 1000 qeseve përmes dhurimit vullnetar, që do t'i shtohen rezervave të pakta të Bankës së Gjakut. Është një organizim pjesët të cilit janë shumë të rinj të reja, gjithashtu dhe shumë figura publike. Qëllimi i këtij organizimi për durimin e gjakut është të ndihmojnë fëmijët talasemik dhe nga ajo që kemi parë deri tani është se shumë të rinj janë sensibilizuar, por jo vetëm. Çdo grup moshë ka qenë pjesë e këtij aktiviteti dhe urojmë dhe ftojmë gjithë të tjerë të bëjmë pjesë. Fondacioni fundjavë ndryshe parashikon shtrirjen e aksionit sensibilizues edhe në qytetet e Vlorës, Pogradecit dhe Dibrës. Në Shqipëri numërohen më shumë se 600 fëmijë me talasemi, që kanë nevojë jetike për transfuzion të gjakut një herë në 10 ditë. Për të garantuar sasinë e nevojshme të gjakut kryqi kuq shqiptar, ka vite që bën fushata sensibilizuese për të ndërgjegjësuar qytetarët, por pavarësisht kësaj Shqipëria regjistron numrin më të ulët të dhuruesve në Europë. Në total numërohen 7000 dhurues në vit, që mbulojnë vetëm 25% të nevojave për gjak të fëmijëve me talasemi. Prej 4 vitesh, 200 familje në Lezhë kanë mbetur pa kopësht pasi ndërtesa e vjetër dhe amortizuar u shëmb që të ndërtohej një objekt i ri. Por investimi për mungesë të fondeve nga qeveria ka mbetur në themele. Në këtë kushte fëmijët janë strehuar provizorisht në një konvikt të amortizuar me lagështirë, ndërkohë që bashkia i kujton Ministrisë së Arsimit premtimin e pambajtur për ndërtimin e kopshtit të ri Beslidhja. 4 vite më parë, e kishin një kopësht të vjetër e të amortizuar, i cili u shëm me urdhër nga lart për t'ia lënë vendin një investimi të ri, i cili ka mbetur në fazën e parë të ndërtimit. Për 200 fëmijë të Lezhës që shkonin në kopshtin Beslidhja, sot ka vetëm një stret të mbuluar nga lagështia, që është konvikti i shkollës profesionale ku janë strehuar provizorisht. Këtë situatë të vështirë që rëndon mbi fëmijët e pranon dhe vetë drejtori i arsimit në Bashkinë e Lezhës, Ardian Laçi. Bashkia e Lezhës është munduar dhe vazhdimisht po përpiqet që këto ambiente që kanë dispozicion të riparojë dhe të vënë në shërbim të fëmijëve, por kemi realisht një numër të shtuar të kërkesave të fëmijëve për të regjistruar në kopshtin publik, pikërisht në kopshtin Beslidhja, dhe numri i fëmijëve aty është aq i madh sa e ka vështirësuar edhe punën tonë për menaxhimin e situatës. Drejtori i arsimit në bashki kujton ministres Nikolla se ishte kjo ministri që kërkoi shëmbjen e kopshtit të vjetër dhe ndërtimin e menjëhershëm të objektit të ri, i cili nuk e kaloi kurrë fazën e parë. Unë kam dhe dokumentat përkatës se këtu të cilat mund të vendosin në dispozicion, me të cilat Bashkia e Lezhës ka aplikuar me projekt të detajuar për përfundimin e fazës së dytë të ndërtimit të kopshtit Beslidhja, ose për alternativën tjetër që u thash, ndërtimin e kopshtit të ri, multifunksional, nuk ka justifikim fare. Deri tani nuk ka përgjigje, vetëm heshtje. Në këtë moment, uroj që Ministri i Arsimit, duke qenë se është dhe deputete e Bashkisë Lezhë ose e Qarkut Lezhë, do të mendoj më mirë për fëmijët e këtij komuniteti, të cilët edhe i kanë besuar votën. Qerdhet dhe kopshtet e Beratit janë të mbingarkuara me fëmijë, ndërkohë që kërkesat për regjistrimin në to vazhdojnë të jenë të shumta. Sipas zëvendës drejtoreshës së arsimit në Bashkinë e Beratit, shumë shpejt këtij qyteti do t'i shtohet edhe një qerdhe e re. Ky vit ka shënuar një numër rekord kërkesave që vinë në rritje çdo ditë nga prindërit në qerdhet e qytetit të Beratit për regjistrimin në to të fëmijëve të tyre. Kjo ka ardhur edhe fal përmirësimit të kushteve të krijuara në qerdhe dhe kopshte. Drejtoresha e qerdhes numër 2 në Berat, Teuta Palla, është shprehur se në këtë qerdhe ka një mbingarkesë fëmijësh. Sipas Pallës, kjo qerdhe nuk ka asnjë mundësi të pranojë regjistrimin e fëmijëve të tjerë, edhe pse kërkesat për regjistrim vazhdojnë të jenë të larta çdo ditë. Në momente kemi 116 fëmijë. E vështirë është, edukatorët janë të përgatitura, punojnë, domethënë japi maksimumin për fëmijët, po janë të ngarkuara. Jo, nuk mund t'i mbajmë dot, se fëmijët kanë përgjegjësitë e tyre, fëmijët duan përkushtim dhe nuk arrihet dot kur numri është shumë i lartë. Po kaq mund të themi që janë dhe shumë. Zëvendës drejtoria e Qendrës së Arsimit pranë Bashkisë së Beratit Mimoza Shkurti bën me dije se në të treja qerdhet e qytetit këtë vit
ka pasur një dyfishim të kërkesave për regjistrimin e fëmijëve. Kjo situatë pohon shkurti ka krijuar probleme, pasi shumë fëmijë kanë ngelur jashtë të paregjistruar dhe në këto kushte Bashkia e Beratit ka vendosur që të fillojë ndërtimin e një çerdhe të re që do të jetë në lagjen Uznov. Nëse do flasim në lidhje me shifrat, shohim një rritje, një frekuentim shumë të mirë, për arsye sepse vjet ka qenë regjistrime, frekuentimi ka qenë 110. Si vjet ka rritur numri 130-140. Dhe për këtë arsye ne kemi menduar që të hapim edhe një çerdhe. Çerdha do të fillon së shpejti në lagjen Uznov. Rritje të kërkesave për regjistrim nuk ka pasur vetëm në çerdhet e qytetit të Beratit, por gjithashtu dhe në 9 kopshtet publike që ka ky qytet, ku fëmijët kanë mjedise të mira dhe staf më të specializuar, por pamundësia e pranimeve në to ka lënë jashtë një numër të madh fëmijësh. Ministria e Mbrojtjes Olta Gjashka inspektoi urën e ndërtuar nga ushtria që lidh dy lagjet e fshatit Arrës në Devoll. Gjashka tha se me kontributin e ushtrisë, banorët e këtij fshati kanë mundësi të komunikojnë me fqinjët. Ura që lidh dy lagjet e fshatit Arrës në Devoll e ndërtuar nga efektivi i batalionit të Xhenios u inspektua nga Ministra e Mbrojtjes Olta Gjashka. Jam vërtet shumë krenare për batalionin e Xheniove që sot bëjnë të mundur ndërtimin e kësaj ure, në mundësinë për të pasur më shumë komunikim me gjithë fshatrave bashkë, por për të pasur komunikim edhe me ata turist, vendas edhe të huaj. Objekti ndërtuar bën më të sigurt rrugën e 65 fëmijëve drejt shkollës 9-vjeçare, pak metra largurës, ndërsa lehtëson komunikimin e 635 banorëve të fshatit me ato të fshatrave fshinj. Të vetëdijshëm për shkeljen e kontratës që kanë nënshkruar banorët e banesave sociale në Shkozë kërkojnë zgjidhje për mos të humbur nga apartamentet ku jetojnë për 2 vitesh. Debin e tyre ata kërkojnë ta shlyejnë me anë të një marrëveshje ku krahas qeras mujore të paguajnë edhe një tjetër shumë fikse. Kërkesë kjo e cila nuk pranohet nga administrata e Bashkisë së Tiranës, e cila nuk u pranon më dosjet për shqyrtim për të rilidhur kontratën për vitin 2017. 200 familje nga 385 që jetojnë në banesa sociale në Shkozë rezultojnë debitor ndaj Bashkisë së Tiranës me disa muaj. Në njoftimin e vendosur për këta banor, dita sot më është lajmëruar të jetë e fundit, nëse ata nuk do të shlyejnë detyrimet e prapambetura sipas kontratës që kanë nënshkruar. Por vetë banorët thonë se pas 2 viteve në këto banesa, kushtet e tyre ekonomike kanë shkuar në përkeqësim. Madje ata thonë se për një vit atyre nuk u është bërë me dije se ku do të paguajnë qeran mujore. Ndaj në këto kushte, ata thonë se nuk do të pranojnë të dalin nga banesat, por propozojnë që këto borxhe të shlyejnë me anë të një akt marrëveshje, duke paguar çdo muaj nga pak. Të mos dal asnjë nga shtëpia, të rishikon të gjitha kontratat e familjeve dhe prapambetje të pagon në mënyrë simbolike, sikur pagon një banor keshi që ka, për shembull, 2 kontrata. Një kontratë është e rregullt dhe një kontratë është për marrëveshje. Fusin letra, do paguni edhe këto 8 muaj, nga 900.000 lekë, nëse si paguni do dilni jashtë. Tash janë akumulu, me thojnë 2.900.000 lekë mbije me i paguun që unë nuk kam ku i marr. Nëse nuk prenojnë dokumentat, nuk shikohet lekët e mbrapametjes, dhe nuk shikohet qeraja e sot e mrapa, unë për vetë, si mark, do vetë flijohem. Unë nuk kam ku të shkoj, shkët vjetë jap shtetit. Se këtu ka dhe nga komuniteti rom që kanë ardhur vetëm me reciklim. Kur reciklimin bashkia e mbylli. Sa asnjëri nuk del për jashtë. Nuk del, se njeriu nuk ka ku të shkojë, se këtu poshtë do i zbrezin rroba, do i lëmë këtu poshtë. Kanë vajtur njerëzit të dorëzojnë dokumentat, nuk i pranon. Derdë 4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, thot ai, edhe het këtu. Pagesat e qerave në këto banesa variojnë nga 4.000 deri në 18.000 lekë, në varësi të apartamenteve dhe familjeve, por banorët shprehen se bashkia duhet të ulë nivelin e qerave që paguajnë, që të kenë mundësi dhe ata të mos mbeten debitor, por të jetojnë jetën së bashku me hallet që kanë. Të kesh një fëmijë të smurt të grupit të dytë me të meta mendore, ajo që e kanë shtëpi e di, dhe nuk e di as edhe një tjetër. Prandaj kam dalë këtu dhe do dalë sa herë të jetë nevoja që mua të më ulet qiraja. Kur isha në pole paguaja rregullisht, tash ngela pa pagu. Të ulin qeran që të paguaj avash edhe prapambetjet. Kërkesë kam bërë në bashki, kam një vit që të më ulet qiraja që ta paguaj dhe unë si gjithë tjerët. Tetori është muaji rinovimit të kontratës 1 vjeçare mes bashkisë dhe banorëve për të jetuar në këto banesa, por kusht kryesor është pagesa e prapambetur e qeras dhe më pas rishqyrtohet dosja për të jetuar në këto apartamente, të cilat janë ndërtuar me kredi, dhe si e tillë ato duhet të kthehen pas tek investuesi.
ndërkohë banorët ende nuk e kanë të qartë fatin e tyre. Atë që dinë me siguri është se nuk do të pranojnë të dalin në rrugë, edhe pse e dinë detyrimin që kanë shkelur. Gjykata themelore në Prishtinë ka lënë të lirë deputetin e lëvizjes vetëvendosje Frashër Krasniqi, i cili mbrëmjen e të premtes goditi me grushta deputetin e partisë Nisma Milaim Zeka. Deputeti të vetëvendosjes i është kërkuar të mos i afrohet Zekës. Në parlament, Krasniqi nuk duhet t'i afrohet më afër se 5 metra, ndërsa jashtë kuvendit duhet të mbajë distancë më të madhe. Lajmin për lirimin e Krasniqit e ka bërë të ditur avokati i tij, Tom Gashi. Ndërkohë, prokuroria e shtetit ka nisur hetimet edhe ndaj deputetit Milaim Zeka për kanosjen e Frashër Krasniqit. Vendimi i prokurorisë është marrë pasi ka nisur hetimet edhe ndaj deputetit të vetëvendosjes për lëndimin e lehtë trupor të Zekës.